Udhëtimi tuaj drejt Tiranës po I bashkohet furgoni më I ri I cili ju garanton një udhëtim të këndshëm dhe komod për ju dhe familjarët tuaj. Nisja bëhet tek anësësia në orën 5:45 minuta drejt Tiranës dhe kthimi nga Tirana për në Pogradec do të bëhet në orën 12:30 minuta. Për të gjithë interesuarit që duan të udhëtojnë të sigurt, mund të kontaktojnë në numrat e telefonit 069-37-24-989 ose 069-23-60-572, udhëtim të këndshëm.